Ala va fi fizionomit. Tu jem vitet e para, kur jemi njohtë më bashkëshortin, jemi në një mramje viti 3, me që neve kemi qenë adhërus të valzimit, edhe në çdo vend ku ka pas muzikë, që kemi mujtë, dhe më thonë, me realizu me valzimin tonë specifik, atëherë e kemi për cilat vend ku ka muzikën. Kru që këtu jemi të i valzu në një mramje, por para martes. Që ka më lja përshypje në këtë foto, nuk të pash me shësher. Nuk ke pa me shësher, sepse ka qenë një mramje në një restoran pak ma specifik. E këpëton, ma tri, ma si, edhe është në Gjakov, kru që sigurisht qëllimisht se kom qitë flokte kaqorelat e mija. Tash, a ka shansa me të pa unë në rrugë pa shësher? A ekziston? Jo, keni pas shansën shumë me më pa. Sun që shpesh, për shkak që jetojmë në të njëjtë vogje, po gjithmonë të kom pa me shësher, edhe për qatë arsye kemi zgjedhë foton se të pashë këtu spot. E kjartë, e ka shansë me më pa, po për një arsye dhe keni pas shansë me më pa, sepse për para unë e kom pa gjatë dimrit. Po. Gjatë verës më, arsyeja ka qenë sepse nuk janë gjetë, s'kam pas mundësi me i ble, a këptoni me i pas. Mandej kur filloj me pas në atëherë ku ustojshim neve se kemi ustu shumë, adha, unë i kam vetëm 100 zemar. Që nuk kam shumë, nuk kam shumë. Unë dashta me abo një dhurat, tash kur shkoj atje ka vendet iraniane, i kanë ato të bukra, i kanë përmish amicisin, si shah pa klaviut. Unë një falenderon për shdo gjithë. Një ka një shie shumë të rafinu me i shala... I përqen. Dëmë thonë e zezas vjenë konsiderim. Një lullje në këtë foto për të shojme bashkëshortin, dy fjallë për të që ka qenë gjysma jote dhe të mungon me siguri. Më mungën tepër, arsyeja sepse na kemi qenë të pandashëm, edhe kemi pas një veti që kur njëni tjetëris ju kemi vënu. Dhe më thukur kemi thënë, thënë, në 5 sekonda jemi gjithë. A i ka punu, unë kom punu në teren, a i në teren, por koha e jone bashkimit edhe kafës tonë të përbashkët ka qenë në minuta. Një fjalli bashkëshortit që të mungën edhe sot e kësaj dite, që kështë dasht edhe njerë me dëgju? Me më thënë atë që më ka thënë zdo ditë. Qka? Që jam lulja e vërtit që asë njëherë nuk vishkët. Moment shumë. E baba im më thështë se kom linë në një shtëpi shumë të madhe, me gjitha lojët e luleve në dhe, e më thështë gjithdo pranverë për mirëli lule, për në vjeshtë dhe dimën për mbetet vetëm ajo e vërtita që lulizon edhe ka aromen gjithma.